përbërja e re qeveritare me emrat e ministrave të rinë nesër para deputetëve të kuvendit të RMV-s. Partitë në pushtet thonë se është siguruar shumica për reforma, kurse për opozitën, ndryshimet e përbërjes së qeverisë janë rezultat i pazar 3 koalicionit, e jo si pasojë e një marrëveshjeje stabile për zhvillimin e vendit. Partia Alternativa e Afrim Gashit i tha jo qeverisë. Në mbledhjen e mbajtur në Tetov, antarët e kuvendit qendror të kësaj partie, një zëri vendosën që të mos jenë më pjesë e koalicionit qeverisës. Gati 40 nxënës shqiptar të banjicës së Çashkës ndëmësojnë në gjuhën maqedonase. Banorët thonë se premtime ka, por realizime jo. 7 ditë nga tërmeti që goditi zonën kufitare mes Turqisë dhe Sirisë, ekipet e kërkimit vazhdojnë të shpëtojnë jetë njerëzish në rënoja. Autoritetet shprehen se numri i viktimave ka kaluar 28.000, ndërsa autoritetet kanë lëshuar 113 urdhër aresti për ndërtues dhe kontraktor që janë përgjegjës për cilësinë e ndërtimeve. Mirëmbrëma, jeni me lajmet qendrore në Klan Maqedoni. Partia Alternativa e Afrim Gashit i tha jo qeverisë në mbledhjen e mbajtur në Tetov, antarët e kuvendit qendror të kësaj partie, një zëri vendosën që të mos jenë më pjesë e koalicionit të qeverisës. Më vonë do të dëgjojmë dhe deklaratën e Afrim Gashit. Kalojmë te kronika tjetër për bërje re qeveritare me emrat e ministrave të rinë nesër para deputetëve të kuvendit të RMV-s. Partitë në pushtet thonë se është siguruar shumica për reforma, kurse për opozitën ndryshimet e përbërjes së qeverisë janë si pazar 3 koalicion, e si pasojë e një marrëveshjeje stabile për e jo si pasojë në fakt e një marrëveshjeje stabile për zhvillimin e vendit. Nesër, deputetët e kuvendit të RMV-s do të votojnë ministrat e rinj të cilët janë pjesë e rikonstruimit të qeverisë. Kryeparlamentari Talat Xhaferi, pas pranimit të propozimit për rikonstruim të qeverisë të dorëzuar nga ana e kryeministrit Dimitar Kovacevski, seancën e ka caktuar për nesër në orën 15. Nga partia në pushtet LSDM bëjnë të ditur se me zgjerimin e qeverisë është siguruar shumica për reforma dhe stabilitet politik në shtet. Me përfshirjen e aliancës si partner i ri i koalicionit në qeveri, sigurohen të gjitha kushtet për stabilitet politik, avancim të sundimit të ligjit dhe luftë kundër korrupsionit, si dhe rritje të efikasitetit të kuvendit dhe institucioneve. Në kohën kur kriza energjetike dhe ekonomike vazhdon ende, është një rëndësie të madhe parandalimi blokadave të vëmëro të pëmënes, që të mos ketë ligjit të blokuara në kuvend. Nga partia opozitare VMRO DPMNE vazhdojnë kritikat rreth zgjerimit të qeverisë. Sipas kësaj partie, ndryshimet e reja janë bërë që të shpëtohen edhe për disa muaj më tepër bizneset dhe tenderat nga dyshja Ahmeti Kovacevski. Lista e propozuar për ministra dhe deputet të rinj në qeveri është një listë e vërtet pazar 3 për të shpëtuar qeverinë e Ahmetit dhe Kovacevskit, duke zgjatur afatin për krim, tender, kriza dhe disfata për Maqedoninë. Ndër të tjera, Kovacevski duhet të sqaroj propozimet, por nuk duhet i lërë jashtë. E emrat e ministrave të rinj janë këto: për ministër të drejtësisë është propozuar Krenar Loga nga Alianca për Shqiptarët, për ministër të shëndetësisë Fatmir Mexhiti AŞ, për ministër të shoqërisë informatike dhe administratës Azir Aliu AŞ, për ministre të mjedisit gjyqësor dhe planifikimit hapësinor është propozuar Kaja Shukova LSDM, për zëvendës ministër të mbrojtjes është propozuar Tiron Iajaga AŞ. Për zëvendës ministre të drejtësisë Viktoria Avramoska Madiç LSDM, për zëvendës ministre e bujqësisë Vjollca Berisha AŞ, për zëvendës ministre e shëndetësisë Maja Manuleva LSDM, për zëvendës ministre e arsimit Agim Nuhiu BDI. Ndërkaj qizat me gjithi nga grupi i zjarit, ditë më parë njoftoi se nuk do të votoj për rikonstruimin e qeverisë. Po nga ky grup, dje reaguan lidhur me shkarkimin e zëvendës ministrit të mbrojtjes Bashkim Hasani, ku i vendosën ultimatum BDI-s që të reflektoj deri ditën e hënë. Do të ndjekim tani deklaratën e kreut të Alternativës Afrim Gashi pas vendimit që të largohen nga qeveria. Ne sot kemi vendosur që Alternativa, bashkë me 3 deputetët dhe gjithë struktura tona, sot e tutje do tjetë parti opozitare. Megjithatë, ne mbetemi të përkushtuar në rrugën europiane, të përcaktimeve tona ideologjike, të programit ton politik dhe të virtyteve në të cilat ne besojmë. Do të vazhdojmë të angazhohemi për të mirën e qytetarëve, për të mbajtur të rinjt këtu,
për të krijuar standard më të mirë jetësor dhe për luftë kundër korrupsionit. E se kush janë emrat e propozuar për ministra dhe zëvendës ministra nga aliancat për shqiptarët, flet kronika në vazhdim. Kush janë emrat e propozuar për ministra dhe zëvendës ministra nga aliancat për shqiptarët? Emrat e propozuar janë kryesisht aktivist dhe për krahas të kësaj partije. Ministri i shëndetësisë Aleanca për Shqiptarët ka propozuar Fatmir Mexhitin. Ai është mjek specialist në neurologji. Në vitin 2017, kur Taravari ishte ministri i shëndetësisë, Mexhiti ka qenë këshilltar i tij. Nga viti 2015, është neurolog pranë ISHP për neurologji Shkup. Azir Aliu u propozua të jetë ministri i shoqërisë informatike dhe administratës publike, i cili aktualisht është i punësuar si profesor universitar në Universitetin e Evropës Juglindore në Tetovë, në Fakultetin e Shkencave Kompjuterike dhe Teknologjisë. Aliu ka qenë drejtori i parë dhe iniciator i parkut të parë teknologjik, CU Teach Park në Tetovë. Aleanca për Shqiptarët ka propozuar Krenar Logon që të jetë ministri i drejtësisë. Ai ka mbi 15 vjet përvojë pune në sektorin publik në Republikën e Maqedonisë së Veriut, duke e përfshirë pozitat: zëvendës drejtori i përgjithshëm i policisë financiare në vitin 2007, këshilltar ligjor në komunën e Tetovës në vitin 2010, shef kabineti dhe këshilltar për çështje juridike dhe sekretar i përgjithshëm në komunën e Struhës. Tironi Ajaga, kandidat për zëvendës ministri i mbrojtjes, ka mbi 10 vite përvojë pune në sektorin publik. Kohë të gjatë punën në sektore të ndryshme pranë Ministrisë së Mbrojtjes, gjegjësisht nga 2019 është jurist për çështje ndërkombëtare në sektorin për marrëdhënie ndërkombëtare në Ministrinë e Mbrojtjes. Vjollc Berisha, kandidate për zëvendës ministre e buqësisë, pyllëtarisë dhe ekonomisë së ujrave, është ligjëruese universitare me përvojë 17 vjeçare në botën akademike dhe 14 vite angazhim aktiv në politikë. Nga 2006 është pedagoge në Universitetin e Tetovës, në departamentin e gjuhës dhe letërsisë shqipe. Të gjithë emrat e propozuar janë për krahas të kampmoçëm të Aleancës për Shqiptarët. Në vitin 2022, deputetët kanë inkasuar 360.000 euro vetëm për harxhime rrugë. Deputetët e LSDM-s kanë harxhuar 133.000 euro, kurse ato të VMRO dhe PMN-s 132.000 euro. 73 deputet për 11 muaj kanë inkasuar 360.000 euro para të qytetarëve për të imbuluar harxhimet e tyre të rrugës, ka publikuar televizioni Sitel në bazë të dhënave të marra përmes kërkesës për informacione me karakter publik. Nga llogaria është përjashtuar muaj gusht ku kuvendi nuk punon dhe deputetet janë në pushim kolektiv. Sipas këtyre të dhënave, deputetet e LSDM-s kanë paraqitur më shumë harxhime të rrugës. 23 deputet socialdemokrat kanë marrë 133 3.000 euro. Grupi parlamentari VMRO dhe PMN-s është i dyti në këtë list, ku 23 deputet kanë kërkuar 132.000 euro për harxhimet e rrugës. Shumat që deputetet i kanë paraqitur gjatë vitit të kaluar, lëvizin nga 7.800 deri në 770.000 denar. Rekord absolut janë deputetet Mirce Argjiovski, Jordanka Poskova dhe Surja Rashidi. Në llogarit bankare të këtyre deputetëve kanë hyrë nga 706 deri në 770.000 denar. Ndryshe, harxhimet e rrugës paraqesin vetëm një pjesë të parave që marrin deputetët. Ata marrin edhe pagën bazë që për 3 herë e gjysmë është më e madhe se paga mesatare, duke marrë parasysh se paga mesatare në këtë moment është 33.000 denar, një deputet për një muaj merr 115.538 denar, pa llogaritur këtu edhe stazhin e tyre. Gati 40 nxënës shqiptar të banjicës së Qashkës e ndemësojnë në gjuhën maqedonase. Banorët thonë se premtime ka, por realizime jo. Abetarja u shpërnda dikur. U bën edhe foto në kohë kampanje politike. E që nga ajo kohë për fëmijet e banjicës së Qashkës, nuk u sigurua as mësues që do të amëson të shkronja në gjuhën shqipe e as shkolla nuk u ndërtua. Afër 40 nxënës shqiptar vetëm nga fshati Banjici, komunës së Qashkës, për të ndjekur mësimin në shkollën fillore Todor Janev, çdo ditë duhet të udhtojnë mbi 7 kilometra. Edhe pse transporti është i organizuar, këto nxënës shqiptar nga klasa e parë deri në të nëntën, mësimin e ndjekin në gjuhën maqedonase. Banorët e këtij fshati thonë se shumë herë është premtuar se do të ndërtohet shkollë dhe se fëmijët do të ndjekin mësimin në gjuhën shqipe, por deri tani asgjë nga premtimet. Kryesorja tash për tash është shkolla, që ka afer 40 nxënësa që shkojnë
në komunën Çoshk. Bio i mësimin çfarë zgjuha atje? Në maqedonisht. Dhe si të vije shkolla këtu? Do të jetë shqip. Mm-hmm. Ajo është mungesa më e madhe që tash, për tash. Premtime japin, ama kur do bëhet, se dim. Po, mungon shkolla, ata janë dokumentat këta të rregullt, vetë kur ta fillojmë, nuk di. Sa nxënës ka që mësojnë në Çoshk? 33 nxënës janë pi fshatit Banjic. Janë palës shqiptare apo janë palës shqiptare, përzi? Ja. Këtë, nuk ka palës maqedona asnjë. Në çfarë gjuhë mësojnë aty? Maqedonisht mësojnë. Nëse vije shkolla këtu do rregullohet kjo çështje? Do rregullohet deri në pestët. Do mësojnë shqip, tani prapë mund të shkojnë maqedonisht në Çoshk. Po mo. Ti pi në fillim nisën klasë parë, shkon maqedonisht, ai gjuhën e vet da harroj. Jo. U premtuan se do të realizohet edhe kjo? Po na premtoi kryetari i komunës se do bëhet. Këtë është të shikar e këllu, është shkolla më i mungon, edhe rruga. Ndryshe vetëm në shkollën filore Todor Janev të komunës së Çashkës, si pas informatave zyrtare nga gjithsej 290 nxënës, 25% janë shqiptarë që ndjekin mësimin në gjuhën maqedonase. Java e dytë fazës së play-offit sjell edhe derbin e sezonit ku dhe do të vendoset se cila skuadër do të jetë në pozitën e parë në renditjen e tabelës, Strumica Nikop apo Shkëndija e Tetovës. Tetovarët të vetëdijshëm për rëndësinë e kësaj ndeshje pjesën më të madhe të përgatitjeve ja kanë kushtuar këtij takimi, këtë ekskluzivisht për televizionin kombëtar Klan Maqedoni, e deklaroi trajneri Durim Luma. O, sigurisht se ne gjatë tërë përgatitjeve i jemi kushtuar kësaj ndeshje dhe përgatitjet i kemi bërë apostafat për këtë ndeshje, pasi kjo ndeshje me Strumicën është ndeshje direkte për kreun e tabeles, që mendojmë se ai që do të startoj i pari në play-offin përfundimtar do të ketë përparësi, prandaj ne i japim rëndësi dhe jemi të përgatitur. Besoj se do të bëjmë çmos që këtë ndeshje ta fitojmë dhe të marrim avantazhin të tabelës. Skuadra tetovare në këtë ndeshje do të jetë hendikepuar me mungesën e Bleron Baftjarit, i cili për shkak të një dëmtimi të rënd, deri në fund të kampionatit, do të jetë jashtë ekipit, por trajneri Luma ka besim të plot tek lojtarët tjerë. Sigurisht se ne kemi eksponent shumë të mirë, si që është Shkëlqim Ismaili, Hamdi Ben Talebi, e kështu me radhë, dhe jemi shumë afër Strumicës. Takimi Strumica Nikop Shkëndija do të zhvillohet në salën sportive Park në Strumicë, të hënën me fillim në orat 18:00. Në dy ndeshje që u zhvilluan të shtunën u shënuan këto rezultate: Rabotniçki Liria 3-1 dhe UGD Shtip Universiteti i Tetovës 1-3. Këto janë titujt e ditës. Përbërja e re qeveritare me emrat e ministrave të rinë nesër para deputetëve të kuvendit të RMV-s. Partitë në pushtet thonë se është siguruar shumica për reforma, kurse për opozitën, ndryshimet e përbërjes së qeverisë janë në rezultat i pazar 3 koalicionit, e jo si pasoja e një marveshjeje stabile për zhvillimin e vendit. Partia Alternativa e Afrim Gashit i tha jo qeverisë. Në mbledhjen e mbajtur në Tetov, antarët e kuvendit qendror të kësaj partie, një zëri vendosën që të mos jenë më pjesë e koalicionit qeverisës. Gati 40 nxënës shqiptar të Banjicës së Çashkës ende mësojnë në gjuhën maqedonase. Banorët thonë se premtime ka, por realizime jo. 7 ditë nga tërmeti që goditi zonën kufitare mes Turqisë dhe Sirisë, ekipet e kërkimit vazhdojnë të shpëtojnë jetë njerëzish në rënoja. Autoritetet shprehen se numri i viktimave ka kaluar 28.000, ndërsa autoritetet kanë lëshuar 113 urdhër aresti për ndërtues dhe kontraktor që janë përgjegjës për cilësinë e ndërtimeve. Tumër e lajmet, mirë pafshim.